Pneumonit janë infeksionet mushkrive, dhe janë infeksionet mjaft të shpeshta tek fëmijët, së mos moshat më të atakuara janë moshat që ne thojmë infant ose moshat prej 0 ditë deri 1 vjeç, sepse në këtë moshë fëmijët ende nuk kanë imunitet mirë, janë duke krijuar imunitet edhe janë moshat domethënë që janë më të rrezikshme. Shkaktarët më të shpeshtë që shkaktojnë këto infeksione të fëmijët janë zakonisht bakteret, viruset dhe më rrallë janë myshjet. Fëmijët të cilët kanë imunitet dobësuar, këta janë fëmijë domethënë më të predispozuar me pas infeksione, edhe fëmijët të cilën kanë sëmundje tjera shoqëruese, për shembull në sëmundje të lindur metabolike ose gjenetike, në fëmijët të cilën kanë anomali të ndryshme të traktit respirator ose të traktit për shembull kardiak, janë fëmijë janë të rrezikuar për me pas predispozit për infeksionet mushkrive.